Fitoria e demokratëve do të sjellë antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian në vitin 2010. Ky ka qenë premtimi i liderit demokrat Berisha gjatë një mitingu elektoral në Shijak, duke afruar me 5 vite antarësimin e deklaruar nga kryeministri Rama. Kur ja fjalën ju, premtimi im është pasaportë evropiane për ju. Jeni të sigurt se këtë pasaportë do ta kemi jo në vitin 2015, siç deklaron kryeministri aktual, por këtë pasaportë së bashku, duke vendos ligjin, duke ecur rrugën e reformave, duke garantuar parazinë para ligjit të qeveritarëve dhe qytetarëve, do ta kemi shumë më shpejt, jo në 15, por në 2010, 2011, Shqipëria dhe Shqiptarë në Bashkimin Evropian. Berisha ka prezantuar Sokollull Dashin si kandidatin demokrat për zonën e Shijakut, gjatë zotajt dhe katundit të ri. Lideri demokrat evokoi fitoren e vitit 1992, duke u shprehur se koalicioni i gjyrë që ka krijuar Partia Demokratike me aleatët do t'i çojë drejt fitores së sigurt në këtë zgjedhje. Gjatë fjalës së tij, Berisha akuzoi ministrin Duka që kandidon në Shijak për kontraband cigaresh, si njëri të lidhur me krimin e korrupsionin dhe se mban peng kryeministri Nano. Nuk e akuzoj unë Agron Duken se kam mik kryeministrin, absolutisht jo dhe jo, por sepse e akuzoj, sepse e ka pejt kryeministrin, në gjdo rast kërcet së mësëja, mesajji, sa her që kryeministri kërkon të mre kokën, ja ulin kokën, sepse e kanë pejt. Ndërsa kandidati për deputet Oldashi kërkoi votat e Shijakut për t'ia kthyer sërish këtë zonë demokratëve, kërkoi që ftojë në një debat të hapur rivalin e tij socialist Agron Duka. Është koha për ndryshim. Është koha për t'i kthyer të gjithë kësaj zone ritmin e lartë të zhvillimit. Është koha për t'i kthyer Shijakut lirinë për të qenë qytet i pasur. Gjatë mitingut në zonën elektorale numër 26, demokratët kanë shpalosur pikat kryesore të platformës së tyre,